Ishte Euronews, përshëndetje, në vijim të njohim me informacionet më të fundit. Patjetër do të ndalemi në gjithçka ndodh në kohë reale. Votimi elektronik në 2025 mund të shtrihet në disa qarqe të vendit, por është thuaj se e pamundur që të ketë shtrirje në mbar territorin e Shqipërisë. Kështu është shprehur sot kreu i KQZ-s, zoti Lirian Celibashi. Pas mbledhjes së grupit të dialogut për reformën zgjedhore, sipas tij, për votën e diasporës mund të kemi opsionin e votës përmes internetit. Votimi të bëhet nëpërmjet internetit, thot ai, është edhe opsion i kombinuar. Kjo nuk ka lidhje me standardin e zgjedhjeve. Votimi elektronik, nëse do të shtrihet në të gjithë Shqipërinë ose jo, pritet të shikohet. Mendoj se është thuajse e pamundur që votimi elektronik të shtrihet në të gjithë Shqipërinë. Ne kemi rekomanduar të shtrihet në qarqet kryesore, pasi kjo ka mjaft kosto. Nëse duam që ta shtrim votimin elektronik në mbar Shqipërinë, duhet të marrim vendim tani, ka vijuar më tej kreu i KQZ-s, zoti Lirian Celibashi. Por për të mësuar diçka më shumë në lidhje me atë që ndodhi në këtë mbledhje të dialogut për reformën zgjedhore, por gjithashtu edhe deklaratave nga ana e palëve, deklaratës së zotit Celibashi, por edhe deklaratës së zotit Oert Bylykbashi, afatit për të dakordsuar, do të kemi një komunikim të drejtpërdrejtë me Xhyra Sheun.